Mbi 40 kompani u mblodhën në një vend. Krejt këto kanë për qëllim shpallin e 800 vendeve të lira të punës. E për këtë po e bojnë në përmjet panajirit të punës Gjakova 2022, që për të 4 vit me radhë u hap në këtë qytet. Kemi nevoj për punëtor shëndesor, kemi nevoj për punëtor social, dhe për besej që do ta kemi një rast të mirë mi identifikua dhe personat ma konkret. Këto përmandan edhe fusha tjera që ofrojnë këto biznese për punësim. Këto pozita përfshin punën e shitjes me pakicë dhe shërbimeve të ndryshme në këto kompani, gastronomi, hotelieri dhe fusha e teknologjisë informative. Në të njëjtën kohë, kemi edhe pjesën e ndërtimtarisë dhe zdruktarisë. Dërsa për komunarët një veprim i tillë është mundësi e mirë si për punëkërkuesit, ashtu edhe për punëdhënësit. Mund të jetë një urë lidhëse dhe do t'i bashkoj të dyja këto dhe besoj që ky panel do të dalë sa më i suksesshëm që ata që kanë nevojë për punë, por edhe bizneset cilat janë sot këtu edhe kanë nevojë për punëtor. Ky panajër organizohet në kuadër të projektit të Gizit Gjerman bashkë me Agjencinë e Punësimit në Gjakovë.